Statistikat e fundit të doganës e Kosovës tregojnë se ka rënje të mallrave të kontrabanduara të cilat hyn ilegalisht në Kosovë. Krahasuar me vitin e kaluar, është shënuar një rënje. Derisa në 6 mujorin e parë të vitit 2014, ka pasur 1200 raste me mallra të kontrabanduara, në 6 mujorin e vitit 2015, janë identifikuar gjithsej 585 raste kontrabandime. Si pas zyrtareve të doganës o Kosovës, kjo rënje vjen si rezultati luftimit të korupcionit, si nga ana e doganës, po ashtu edhe nga ana e policisë. Një tjetër faktor që ka ndikuar në këtë rënje si pas tyre, janë edhe bisedimet që janë zhvilluar në Bruxelles, ku është arritur pajtueshmëri dhe progres në shumë çështje. Adriatik Stavileci, zyrtar për media në doganë, për Tribuna Channel tha se produktet të cilat kontrabandohen më së shumti janë nafta, cigaret, por edhe barrat. Çfarë janë produktet të cilat kanë taksa, pra produktet të cilat kanë akcizë, janë ato produktet të cilat edhe kontrabandohen. Kemi raste të kontrabandimit me naftë, kemi raste të kontrabandimit me cigare, por në kohëve të fundit kemi edhe raste të kontrabandimit me produkte higjienike të cilat kanë një vlerë më të madhe se produktet të zakonshme, se sa produktet e shportit. Sipas Stavilecit, mallrat më të kontrabanduara nga Serbia në rrugë ilegale janë produktet medicinale, për shkak të, siç thot ai, vëllimit të vogël dhe vlerës së madhe që kanë në treg. Por barnat hyn në kategorinë, fatkeqësisht hyn në kategorinë e mallrave që dogana e klasifikon si mallra të cilat lehtë kontrabandohen, për shkak të sasisë vogël dhe vlerës së madhe, gjithashtu mund të fshihen në vende të ndryshme dhe janë mjaft vështirë të zbulohen. Në 6 mujorin e këtij viti janë raportuar 13 raste me barna të ndryshme, ndërsa në vitin 2014 janë kapur gjithsej 46.000 paketime.